Jo, në luft të ftot, si që jemi paka shumë po hymë, paka shumë, s'ke mirë zhëtarish, po afer jemi, me sa dalohet. E... Vëndet e përta, jo vetëm që ndërhymë vetë për të pushtuar një vënd tjetër, për të pushtuar influencën të tyre, mm -hmm. por përdorin dhe vëndet proxy, pra konflikte proxy, si që është Gaza, si që... Si shka që të Balkanin, në fakt, mund tjetë teorikisht, Balkanin, Siria. Pra, përdorin vëndet treta, konflikte treta për të pushtuar influencën të tyre. Dhe këtu është reziku që ka Balkani, po themi. Pra Bosnia mbi gjitha dhe pastaj ë Kosova. Kështu që nuk preshtohet që rusët si leverage, si lev shkëmbimit përdorin një konflikt Ballkan për të ulur palët që të do. Të që të tërhiqen pak Zelenski të pak a që të, shumë. Që të, të tërhiqen nga po Zelenski të hallka, sepse nëse sa hapet debatet e tjera. I bie Valenca mbështetës atje. Tani çështja është ashtu që Unë mendoj se Rusia vetë, uh, Rusët nuk për e kuptojnë akoma që nuk janë një fuqi globale. Janë një fuqi a mërë cishme rajonale, po themin rajon e tyre, të po globale është fjale madhe për Rusinë e soqme. Po të shikoni Shqipra, sa e ka GDP-në, sa e ka fuqinë ushtarake, përveç arve përthamore, në gjithë aspektet e tjera, që janë komponentët që e përbëjnë fuqinë ushtarake, dhe dhe bashkëmërinë civilë ushtarake, dhe gjithë elementët që përbëjnë matin e fuqisë, po themin një shteti, në konflikt të mundshëm, janë largë, po themi, kapacitetit të është bashkuar të nato apo edhe Kinës që është në rritje. Problemi është që këtu me galomania pasaj luar rrët shumë të madhë. Pra, ne mos me që politikën e bëjnë njerëzit. Për shumë, unë mendoj që vetëm një të në politikën sërbër sot mund të hapi konflikt në Balkan. Se pa fuqi atyre, për balë vëndëve që i rethoni në Balkan dhe vetë Natos, ku tre që këtu e vëndë janë antare dhe që do përshirë në mënyrë të drejt për, drejt për, drejt për të ruetur Balkan nga një vatër që, si që ta me drejt, fitimi, i ka dhe në provat që shkaktonë dhe konflitit bëtërore, vetëm një shmonë mund të mendoj që të bëj nga këto gjera. Por, themi drejten, historia njërzore, historia njërzimit është e mundur, është e mbushur më aventurierë. Për shumë, Zemë a me... Dhe nuk përja shtojtë si mundësipës. Po, a, a, e me ndonë të njërin fjodim luftës në Ukrajin që Po të shikoni, ka një vitë gjysëm që shtynë të dy pale dhe nuk fitojnë asin centimetra. Asë Ukrajinësit, Arthur Rusët, pra, një fuqi ka që e madhe globale. Tani, Ukraina ka mështetje, sëse është... Dakor, dakor, për luftën për e bëjnë Ukraina, se së për e bëjnë këta tjere. Për proxy war, pra, të shqipë për Amerikanë, të shqipë proxy për të kufizuar, le të themi, ambicjen e tepër të rusis dhe ilegjitime duke okay. pushtuar një vënd. Tani, pa tjetër që ne kur flasim për Tajvani, nuk flasim për një Tajvan për Balkines. Flasim për shumë vëndë që e që përbëjnë Azinë e largët, edhe detin e kinës së gojë që ka interesat të mdaja. Do më ta një konflikt i mund në Tajvan do të ishte katastrofik për rajonin. Sepse kemi përshirë vëne shumë të nësishë, përsi Indonezia, Japonia, Australi, Zeland, Filipine, që u prishën interesat nga një ambicje shtuar e kinës ekspansioniste që nuk e kasë për natyrën e vetë. Këtu nuk është problemi i Rusia më shumë. Unë problem shumë kinën. Kina është më interesuar sot për tu, sëpse ajo, kina e vetën si rival të dretë për deshë e bashkuarë edhe nga pipami ekonomike dhe nga ambicja krete e panatyshme në raport me historinë saj. Masaroj me gjë, Kina në 5.000 vite që e njohin e nuk ka qenë kur një vënd ekspansionist që ka dashur të zjerojt. Êshtë e pa precedent kjo. Dhe kjo është një pikpytje madhe për një vënd që edhe përëndimi nuk e nje realist se qështë, se shovinizmin e slavit e dim kush është. Që shqiptarës kam pushtu kur edhe këtë e dim. Shqiptarët nuk jam popull shovinist. Ne kur s'kemi, ne jemi rudur në histori. Nuk kemi nga të smuar një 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 kuptim. Kurse nacionalizmi sërb, i përzirë me mite, me besime, me faktor irracional, është i një orë, për andaj ka gjithmonë një pikpëmëtje që element saktuar politik, ushtarak dhe subresiv në sërbim mund shkaktojnë një problem. Sepse, koha ka të reguar që me sa dugët nuk zënë mëndë. Nuk kuptojnë që gabimet që ke bërë nuk du t'i bësh më. Përsejsh, të përserisht, gabimet tua është idiotësis, nërrela të të tjerëve është pa manchuri. Se dua të bëj një pyjtje, zotit Zekti, me të gjitha këto që përmëndi edhe peka edhe kulluri, se më bëmë përshtypje që flasin për disa vatra që në fakt janë të ndezurat disa që mbeten kërcenim, Tajvani mbetet një kërcenim konstant, për po ashtu Ukrajina dhe Izraeli aktualisht janë të ndezurat. Balkani është kërcenim, ju jo ajë sa Tajvani ndoshta së është më i menadjushëm. Mund të jetë ja më i keshë. Ose më i keshë. Elëm, konsiderë një si e lëm, e lëm, të, vatë vatë të doni. Ashtë në gjëndë Amerika të kontrolojtë gjitha këto?